Arroganca e krahasi elektoratit e drejtuesve të Partisë Demokratike solli disfatën e saj në zgjedhjet e kaluara dhe kjo qasje krahasi elektoratit në bazë duhet të ndryshojë. Deklarata është bërë nga nën kryetari i Partisë Demokratike, Edi Paloka, i cili mori pjesë në 24 vjetorin e themelimit të kësaj forse politike Dega Lezh. Në fjalën e tij, Paloka ka shtuar se mafia po drejton vendin. Kjo, duke ju referuar edhe çështjes së shullazit që sipas tij të gjithë dinë se është shoferi i Sajmir Tahirit. Kemi një vit e gjysë dhe ai zotria ka arritur një rekord. Ka arritur të bëjë që qytetarët e tij ta udhëjnë. Dije Sajmir Tahiri dhe thotë denoncioni krimin. Sajmir Tahiri të gjithë e dinë Tiranë, sepse e kam parë. Është shoferi Emiliano Shullazhi. Ndryshe nga vitet para ardhëse, ky përvjetori 24 i themelimit të Partisë Demokratike në Lezhë mblodhi të gjithë drejtuesit e saj dhe militantët, shumë prej cilëve prej vitesh nuk janë pjesë integrale e kësaj force politike. Unë kam shoqë që fisë do të mohojnë të departamenteve, të cilët tonë po mundohen të krijojnë një sistem me kryesinë, me nënkryetar, janë pjesë më e madhe që kanë kryer studimet dhe vazhdojnë studimet për doktoraturë. Në rast të këtij, të gjithë antarëve dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike, kontribuese të Partisë Demokratike, të bashkojmë mirë, të heqim minatën, të jemi për qëllim të përbashkët, të fitojmë në zgjedhjet e 2015. I pranishëm në këtë aktivitet ishte edhe deputeti i Partisë Demokratike Aldo Bumçi, si dhe krerët e kësaj force politike në Mirëditë dhe Kurbinë.